Dhe ju përshëndetje të tonëve nga zemra. Hina veç me folë që po thuni Rasimi po shon. Dhe për që Rasimi tu ka gjuhë të tonë shpinë? O djem, sherri i fomës, veç sherri i fomës, se Rasimi ka fomë. Me lëndu Rasimi bën emën. Sa shamja bëhet në për TikTok, sa shamja o të bo, veç qëni. Po Rasimi është diçka ekstra, Rasimi normal që të ka fomën. E. La ilaha illallah Muhammed Rasulullah. Shumë është diçka që unë bën shumë mërzita sot poshtër jemi na shqiptarët sot flliqt. Këta që po shojnë ditë e natë, po jo shojnë me rob, me familje, me krejt. Këtyne s'po keni që mi bo, po Rasimit e topi e gjuni. Rasimi po shon, po, a? Veç Rasimi po shon, a, po. E, mere majmuna, mere rrugoqat e rrugës. Po Rasimit i gjuni shirë i famës, si me bo emen, në krat Rasimit, ola perat e TikTokët. Këshyri son njeri shumë. Ve këshyri, po shoh, veç për këshyri për seri, për këshyri njerëzit. Ve këshyri që bojnë njerëzit. Po këta s'o problem, këta kanë drejt me bo. Veç që nësë po me fol hiq. E, no. Ju kësha lutë të tonë me shpërndon qit live. Kush keni mundësi shpërndon qit live? Jam të pritë njeri veçantë. E për ata ju kësha lutë të tonë me shpërndon live-in. Liza, ku je shpirt jam? Ku je shpirt jam që po dojmë më myt? Po dojmë më myt, vllazit e mi. Po dojmë më shkatru se veç Rasimi po shoh. Këshyri tjerë live ja fshojnë me qa kanë, po ata s'kan fomë që kërkushi, ata s'bën me ngucë. A pishe që të me thonë foma që të bojnë shqiptar për fomë? E shesin bëthën për fomë. Qa s'bojnë? Kjo është e vërteta. Po shalloj, po. Liza në Facebook jam që të morë atë shpit jam këtu dhe folëm që ka. Apo një Facebook pranoj, jo këtu në TikTok. Se jam të priti kënë tjetër. Po sha Allah. A pisheni o djem që të me thonë këtë ka njeri fomë? A pisheni të i bëdhu Rasimi pa shanë, për në shanë. Po, se veç Rasimi shojti. Po këta tjetë blumat që po shojnë. Pse s'pireni këta? Pse këta e klashar? Je si këshyrë kërkush. Për Rasimin edhe gazetat për shkujnë. Televizori lajmet për kallzojnë, o klashara, o pena. E a pishe që bëni ju për fomë? Ju rrugoqat. Të rujtë, inshallah dhe ty. Shpitem, respekte për ty, rujtë Zotit tonë. Kjo është e vërteta, kjo është e vërteta, pishe për fomë, që s'bëni? Për fomë, ku të nxani venin ju, a pishe që bëni? Tradhtoni, marrëni, që s'bëni? Si një shqiptar ju, ju që i bëni këto punë, ju një kurva. Edhe një i ka shoh këtë të tovë Rasimi. O, ta marrëvë Zoti ftyrën. Rasimi që ka thonë që një tetovali majmon, nuk ka këtë tova. Mos janë gjithë një Rasimit, si ju min gjithë pritni, ka të e buja dhe më kanë qitë i meme. Min gjithë pritni, min gjithë Rasimit që këtë diçka. O shpjuna, o të poshtër, o të paftyrë. Edhe apet pa Rasimi s'muni me nejtë. Hej, në unë një shifra, qa një zë zotë më bëni, edhe apet s'muni me nejtë pa mu. Sot poshtër ishit më jo. Sot pa besini. I ka sho Rasimi, ka thonë këto të evalit. E, ta marrëf Zoti, ta marrëf Zoti ftyrë. E, ta marrëf Zoti gjenozën. Qia në unë veç e merë shkun që ato një koment, gjonë diçka dhe thetë t'ja fute. Edhe veç këta njerëz të veç e përshpëndojnë. Një port bëne, qatë portën tonë ka me bo 100 porta, ka port 100 herë. Qa si njerëz që njërë, qatë pashtëri, qatë pa besine. Edhe ju bëj thirre, këtë juve grave të martume. Qa keni burra, mos më shkruni, a moni ju kuft. Nuk zatet në vlo me gratë martume, dhe a bën vlo më më lonë hatë. Cila gru ka burr të kësha lut publikisht, mos e më shkruj motra. Juve jushka, qa s'keni burra, krejt shkruni. S'o problem, po ju bili qajnit martu me vlo, a bën vlo me, s'po du me fol me juve. Po është familjen e natë. Ta ja Liza të kofte mirë për veti. A po tani, për se s'du me asë një gru të martume me pas punë. Pse nuk ju besoj? Shkurt e shqip. Mund është me të shti, mund me të shti burri jo, dikush që ma koj noti, edhe ma shinon ma merë ftyrën. E ta më nilë më gjitë mu dhe shto me thonë Rasimi me gratë martume pa therët. Ma shinon dikush edhe dhe për ftyrë. Lemni mutrat e mirë, hatë respekt për juve. Unë e me Lizën, dhe me thonë, kom kontakt, jam shumë mirë me to. Lemni motrat e mia rahat, se nuk ju besoj as një grus të martu me qini nuk ju besoj. Pse ti, kur e tradhton burrin tënd edhe më shpej toke në qiell, mos e më shkruani o vëlla. As për Lizën, as për Hysenin, as për Legin, as për kërkon. Gratë e martume, rënit martume motrat e mia. Juve jushka, qa jeni? Qa jeni pa martu këtë shkruani, nuk e ka problem. Ik o vlla. Ik se s'po du me fol me asnjë gru. Pse të mush ma bo farë nximi, mush ma bo farë marrine dhe thu që rasi me boni. Le mu të rem rahat. Unë vllo, s'pi vje marre, keni burra, edhe më shkoni më shkruni mue. Mos ja shini në unë motrat e mia, më falni që po them. Lem një më rahat. Që do më bo farë klon, për si këta piçkat e nos, kallzoni o burr. Po unë nuk e ho asnjë furë, o që që gra. Mos më shkruni mu, mos më... Leni atë filmat të juve, filmat atë filmat që i keni o burr. Në unë ja qifra, kini burrë i motra. Respekto pak burrin tënd, edhe që që qana i qim në unë. Baki ja si quhet burri, po të s'kam faj unë. Le mu rahat o vlo, po se vështi me fliq në për TikTok. Mos e pëqëri sene që s'duhet me shu, o burr. Një grua e martume, më vjen shumë keq tash që po them. Po çfarë do një grua e martume pe me, unë jam tiktoker, unë muna me bo të një farë marrine. Mos më shkruani vëlla, je e martume të rujt Zoti motram. Ta rujt Zoti familjen, mos i ngëc burrat e njerëzve vëlla. Po shumë marri e madhe që ti shkon e bën edhe i shkruan, ju shkruan burra të martum. Burrat që e kanë dikonin. Atë Lizë pesheni, me to kaloj mirë. Unë kur farë kontrate me to s'kum bo. Ko që ndodhi, shka ju kallzoj të tove, s'ndodhi, zotin hajr, ato dhe mue. Po jo, kobër, o vlo jam, o vlo jam, nuk po du më marrë me gratë martume. A jam thirë, sot mirë jeni me Lizën, e në she burri vet, vjen të burri apet, a vjen dhe të makin, ke ki qka me gru tem, më zanë beleja, o burr. Kështu amanet, ju gratë e martume, mos më shkruni. Juve jushka, qa jeni këtë shkruni, s'o problem. Ka vend edhe për juve, hajde, s'o problem. Po grut martume, mos më shkruni mu, o vlo. Respekt për të tonë juve, po unë s'i besoj më kërkuj. Ti shkruj një që mesazha, që zemra, që hajseni, legeni, unë s'ta kthej, s'më interesant. Pse kom hongër, më kanë shino, më kanë djeg, hojnë atë rrugaça të mbo këllum, pa pisa bojtë në këshëm. Ju i shia në, dy herë më rretë, për fon. Tash po dëni zërë, ma qitë zonë e zia, që po dëni ju? Mi mu trem, kini burë të shpia. Mos i shkruj as Rasimit, as Hysenit, as Legenit, as kërkuj, i motra, të rujt zoti, të rujt zoti thmin, ta rujt zoti burrin, burri jot i shkreti, shkon punon të ditën ba shteli, rrem shpina që kje këtë vjetë e shpia. E ti shkrun Rasimit, ti shkrun ati, shkrun ati. Respekt për ty. As gifta mos më gjuni, s'du gifta të juve, kurse burrat të juve shkojnë punojnë shkretit, e ju më vini më gjuni gifta. Mos më gjuni për, për marrina. Nuk du marrina me gratë martume. Unë me vejushka, me si femna që i s'kam burra, më bëj qatë du vetë. Pse jam i lirë. Liza nuk e ka kërkonin. As aja tjetra, as aja tjetra. Po ti je martume, ki, bu, ki burr. Edhe shkon më shkru mu. A po të një mashinë, unë më shtim bele me naj burr, tash apet a qa. Më më dorë zoni zimi, thonë Rasimi me gratë martume, qa. Se jo dhe shi ciklon pa shi bëni, jo qa s'bëni. Po se ho, unë asnjë fore nuk e ho. Asnjë marrin t'juve mos ho, se kitë jeni la pera rrugoqat rrugve për mue. Unë jem king, edhe s'ka djo lone mu që mërdzën. Ko që ti me nën, ma bo unë ai klomp, ma bo ai marri, nuk ki shumë që e shkrit. Pse unë jem një që mashina i, i, i lamë. Ose di qa mundet një grue martume me shkru një njerit. është marria më e madhe që e bëni. Trujt zoti o vlo. Po ti s'ki nevojë më vetë për Lizën, as për Isenin, as për Legenin, as për kurgjë. Liza është sot me mu, baki as dihet ish nesër, nesër s'është me mu. S'kuptona me to, e qa do me bota, kujna do me shkru ti? Je martu me motra. Burri jot shkon punon i shkreti. Ti vjen të ditën më shkruan atë sa të mirë, sa knena, sa nena, ki fëmijë, ki familje, nuk du nesër më dal mu probleme me burrë tonin, ose me familje tonë vëlla. Mos më shkruani as një grue martume, amanet mos më shkruani mua. Ju kam si motrave të mia, një grue që ka burr, ka familje. E ka burrin të shtëpia për jetë, as nuk du me shkru me ty. Kam shumë respekt për ty, Ju përqafoj të tonëve, po gratë e martume nuk ki nevojë më më shkru mue. Pse une nuk kam lazim për ty, as për koment të mirë, as, as këqi. Po shkak qaj burrit mund të kom vllon jam. E ti vjen më shkru të gruja martume, në unë janë shifra. Më za më bën hajgare. Po foli për kom tret, gratë e martume në unë janë shifra. A thuhet për dikë ka pëlqy koma e trejt, për qa o vlo? Pse as që më ne i njeri, a qa, unë të kom i guri, a qa? Mos foli do sene pa lidhje, o burr. Nuk ko koma e trejt. Kof që e kini mene veç atë, është respekti, ku të respektojsh dikon e të këshysh, të nderojsh. Nuk ka veç aty që ju gratë shqiptare po menoni. Pasha familjen po. Edhe një grue martume, t'rujt Zoti, apet po të thëmë, po i motra jam të qysh mush me fol me mu me fjalë në dyta fol. Vjen burri, ta nxan komentin, vjen Rasimit, qina unë vrojë Rasimi, se Rasimi me gru tem. Ku me ditë ku jeti, në Zvicra, në Franca, në Amerika, në Belgjika, edhe vjen më bën mund të losh. Shko motra e merr me dikën tjetër, mos e merr me Rasimin. T'rujt Allahi, t'i dhosht Allahi tëna të mirat, Po mos më shkruni mu bili gratë. Veç gratë e martume mos më shkruni. Qajni vejushka, kejt shkruni. Nuk e kam problem. S'ki burrë shkruj së dush. Por që të më thaj buja, që që kam bo? E ka qitë ati një të, të, ka thonë ati të tuvës, për lume Rasim që ka shok të tuvën. O, jo jeni degjerum, bre, o, jo jeni të poshtër, bre, o, jo jeni të flisht, bre, o, jo jeni të pabesa, bre, jeni, bre. O, do moca të zeza, do maqurra që ju kam, ju pshurri, unë. Unë jem baba. King Rasim. është njeri ma i njoftë në këtë botën. S'ka shqiptar që nuk ta njeh Rasimin, o budall. O, o klashara. Shkruni që doni se për shkak se unë e kom thonë gjithë dhe po them apet, buja është një pjesë e jetës teme dhe është pjesë e familjes teme. E që jo një birë kudre, s'po më intereson se s'po ma një bëdha, shkruni që doni, bëni që doni. Po sa shtin sa jeni, sa të poshtër jeni, sa të pabes jeni në onën një shifra. S'po dëni me lonë një shqiptar me dikon bashkë, veç sherri nati i fomës, po dëni më mytë shkrejtë, të më rrët dy herë. Qia, që po dëni më bo halo, vlo? Unë se di qa keni kështu më në burë. Por fomë, qa s'po bëni o burë? Qa s'po bëni, qëta një marri e merë që këtu atë mocat e zeza, maqurrat zikë, si edhe sytë e zika këta maqurrat. Nuk muna me të morë se më të britit kënë. Ma që, ma që është. Unë falë veç ta morë, mora për respekt jem të prit dikën tjetër. Ka një do priti. T'rujt Zoti, jem të prit dikën, pasha Allah, veç për respekt mora. Veç të të kallzoj se kish të fulë, çka jem të morë dikën, të prit dikën. Ka një do priti. Dikën temin jem të prit. Kush është ai yti? Është dikush oj motra eme. Unë falë që po të po jem të prit dikën. Ajt, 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 bllokë më ta prit. Të përqafoj shumë t'rujt Zoti. Ah, ajt. Seriozisht e kam bllok ti me ha. Që e kanë jem të prit? Amigo, a pianol zonin? O Vali, po ku je mëre vlo jam, ku je mëre vlo jam, që është duke mëre vlo jam, ku je mëre vlo jam, Për mi se një milion euro për i vjetë e ke harxhit. E re Kolumbi n'burg. Ta nxanë vllon tënd ta rrehen që dy herë që ta rrehen më lat kejt vetën ti. Fero. Kobra dha ju mlaj, ai ron burg i shkreti, se s'kisha bën. Ku mbete mëre Vali, ku je mëre vllo jam? Ka dal, ka dal. Rasim! Ka dal! Ka dal? Mas pari, ku e more ti këtë informacion që apet për një vjet i kom pi 1 milion euro Kolumbia? O Vali, unë e se që paraqit në po dollë shumë ma i meshëm se ti jam. Për me kja? Pasha Zoti po. Vali që e kalove Kolumbia, po me ditë. Në Kolumbi? Po, që e kalove? A ma be me sol live kështu? Po që e kalove Vali? Që e le vllon të vetën, ta rrehen vllon tën. Krejt më lat vetën. Në Kolumbi kom qenë në kon burg. Që e kalove? Mirë. Kush ka rrebe? Kush ka rre? E dy herë që i pehoe. Edhe deri bodyguardat e piçkës nons po më rreni, po më rrehen, më rrehen. Edhe vllaznit e mi, shokët e mi, u më lat tonë, më lat. Për një me? Po jo, jo, për mahi, jo, po duket për mahi. Pre? Pre të më re? Kakao, pre. Qëre? A ke shoa? Pa shohi që pa bo kur gjyq vëlloj, sa det, sa det pa bo. Që po tregon, diçka ma vjot Kingi, në gameplay. E di e pse më konë burg në Kolumbi, e di që ke sha. Edhe në gëm, mirë ta kam bo, po që që më thëmë, prej sonte ti më shaj më kur, e le të ngos dikush të ta provon të. Ti mos e shaj kur kërkon. E le ta provon e të lusi kërshën. Me shdet kravata, mas pari. A që ke sha krejt, mirë të kam bo. A prej sondit, kur mos shaj, e le të ngusin, le ta provojnë. Ku ke me revali ti, kur ke shkon ma të keqe, më tha vlo. Shko rri nëpër Kolumbia, pi mall, një rri me, rri nëpër hotele, ma shtrejta, mas, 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 pe di ti, mas e mshti me thonë. Pi, vi, pi asi, Kolumbi, se mira, po, unë më latë krejt vetën, ti, fere, të tonë më latë vetën. Në burg jam kon Kolumbi, hej. A di po çka e kom burg? Pse e hinë gjëna me mue? Pasha, so i kjarë gjitë një milionerë mas kurva, mas Kolumbis, ma mirë kom ja dhonë votën një 100-200 mijë euro më kështë i qpi TikToku. E se më kështë lo më më shkel njerëzit, që të më përshtë shumë njerëzit, më më lo vetën. Po vra vjen, me së bo budall. Ti i ki fajt, ti i ke sha kejt. Jo, jo, ka dalë veç një minutë, i kom shoa ato që gër, të lutëm, vali. Si shaj prisontit, Jo, jo, prisontit me së shaj kërkon, e let ngucin dikush të ta provon. Go vllojem, i kom sho ata që më kanë sho. Jo që krejt. Qyre vali, veç sherri fomës, krejt më kanë gjunë qofë, krejt la perat më kanë gjunë qofë, veç sherri fomës. Se Rasim Avdyli të di shumë mirë, më gjesh shumë mirë, kush është Rasim Avdyli. Ose ngëshoj kërkon, ose nguci kërkon. Dhe vjen, prej sontit kur më së shaj kërkon, ti je, ti ki të natë mirat, patriot je, trim je, pare ki, elemente ki, familje ki, më së shaj kërkon, le ta provojnë tani, le të ngucin dikush. Tani e këshyrni! Krejt me let vetën. Me le vetën ti, me lat jetim ti, Fero, Kobra, u mla dhe gruja, u mla të gjendje ma të keqe kur roshun në depresion. Mirë ta kena bo! Krejt tikt, edhe ty mirë të ka bo këllë, edhe ty pro mirë të ka bo Kolumbi. Edhe ty. Edhe ty mirë të ka bo Kolumbi pro. Por që ata s'të kom shkru pasha që kom gjallë dekën, pasha familjen. Por që ata s'të kom shkru, vish për inati. Edhe ty mirë të ka bo Kolumbi, po, po. Po pasha, pasha koron, edhe ty mirë ta kam bo Kolumbi, pro. Ba, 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 ha. Krokodil! Krokodil. Krokodil, pro, krokodil. Mirë ta kam bo edhe ty në Kolumbi. 1 milion euro. Por 1 milion euro, ga, so ke hargjiti pori një jeton o vali. Njerëzit veç qonë drashujnë, veç filma. O budoll, ti kishe flejt krevet me pare. Krevet. Se a mujnë me po, undra njerëzit, sa kom marrë shumë pare, ha? A sa ndërë mund me po, pasha bobën jo. E, që ashtu po? Pasha koroni po. Mujnë me po undra. A ti për qa? U vjen gjyna, gjyna, gjithë ato pare që i gjumë, pasha, pasha Allahe. Pasha Kuranin. Ba qa dush për vete ki, mo. Jo falenderoj si ty dhe shumë shokëve tjerë. Ka thonë vllavi o Kingi, masaj, mirë ta kam bo! Mirë ta kam bo! Po, po. So kesh dikushi, u marrë do moshit edhe në shtëpi. Po një që i rosh, ma kthy ton shpinën. Ti, Fero, Kubra, të ton. Më shoj më kur. Edhe më shu këtë globi, le ta provojnë tani. Vali, trëstim ti e vllon jam edhe kam shumë respekt për ty, unë të du shumë, me kam ngu shumë. Unë mle me la pera, me rrugoqa TikTokët, me mafi TikTokët, me hojna, me njerëzit të me burgaxhi, më poshtërsun njerëzit, ve shirri soj fome. O vllavem se po më da, ka dal. Ka dal o vllavem se po të mirë. Ka dal. Veç po të regoj çfarë gjendje rosh, i shkreti. Me rrugoqat rrugëve, me burgaxhi, me njerëzit flisht, me njerëzit pa bes, u mlat vetën, tonë mlat vetën, ma kthy shpinën. Ka dal o vllavem, dush marrë të one edhe me nej disa dit mu qetësu, unë të tregoj do elemente, do gjëra, të kam vlla, me marrë gjërat me, me, me peace, me pash dhe dashuri, me love. Edhe Rasim. Po vje me kojt, po vje me kojt, pasha, pasha kejt familjen, po vje me kojt, po s'pe më. Mos e babu dal, mos e shurba, mos e shurba. Pasha kejt familjen, po vje me, me kojt, familje po doj be. Pasha kuronin. Ja, më shkoj, o vëlla. A di për qa se, so kesh dikushi, o marrë si të moshit të shpia. Po një që rosh i shkreti, rosh depresion, më rosh në sene të shia, ka të mblet. Ti i kena ton, ai tjetri na ton, ky tjetri ra n'burg, unë meta me gishta n'gojë shkreti. Me s'ka jo me vjen, ani dhe me kajt, patriotat kajnë, okej. Kom kojt boll i shkreti. Më keni lënë të kojt, të vajtu nëpër TikTok. Më keni lënë të pije. Shumë faleminderit, të falenderoj të tonëve nga zemra. Kjo është e vërteta. Sa kesh dikushi, unë prit që që me kon mbret, edhe më thërshit për çdo ditë, hajde. Kur është gjendje depresioni, rosh keq, unë blatë të to vetën. Ankimu e! Ankimu! Më s'kaj, vetëm salut, vetëm qesh, nëse me kesh. Ah, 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 krokodil. Shko Kolumbia, pet. Shko, shko, shko Kolumbia, po shkon. Shko Kolumbi, vale. O, tash kur shkoj në Kolumbi, a me tregu sa ko me bo? Bo, qa kimi bo, vali, kallzo. Ti shkoj tash apet në Kolumbi. Mëre kish president Kolumbia, për kravate ko me kop, ko me pi, presidentin edhe ko me shti në bagazh, bam! A pishe vali qa kjo? Kjo jeta jote. Me ja gjitë ka 300-400 milione, 1 milion euro, 2 milion euro, me lu, me bo, filma, kjo jeta jote. Ty s'të interesoj poret. Ty s'të interesoj kur që tjetër sen. Pret mëre, pret, pret me sa foto rafal, ka dal, ka dal, easy, easy. Vali, ke bo këllëm... Ka thonë Perëndia, kanë thonë engjujt, ka thonë Allahi. Qa ka thonë? Ka thonë kështu. Po ta jap parën, mos e ruj, harxhoe. Se nëse e run parën, Perëndia ta ka dhonë me gëzu dhe me harxhu, e ti e run, pastaj Perëndia ta fut ty, ose në familje, ose fëmijë, naj kancer, naj gangren, naj vdekje, naj aksident, edhe nuk ki para tani s'ta lon as të spitali. Vali, Para tani nuk dalin as për spital. o bo do me t'vet diçka. A ke mos ke bo Kolumbisët? A ke bo Kolumbi qëtash? Ha? A ke bo Kolumbi, kallzëm drejt. A kom pi Kolumbia? Po, qëtash? Milano, Venezia, deri në Sicilia. Aha. Çka, jo, jo, s'kom pi. Vali, syt po tregojnë që diçka me këtë ka marrë malli shumë për mu, syt po tregojnë. O, këta sytë e mi, të... Të bukur je, të bukur. Eagle, Shqiponja e artë, krokodil. Argjite 1 milion euro, o Vali. E i lesh është nin, u zhduke një vjet. Apet i kom harxhu 1 milion euro për një vjet. Kush tha? E mërë Vali. O Vali, unë jam dreq, unë jam Rasim Avdyli, paraqit ashtu TikTok në këta bodoll po shumë i meshëm. O Vali, edhe që si kon TikTok, kitë senit i kom dit, o Vali. E di ku je kon, e di me kënë je kon, e di që këceshin ato hili huli të bo, edhe Kolumbi poshtë e përpjetë, e di boba, këtë ditin. Krokodil. Au, au, Vali, unë jam, e mërë, Vali, mërë, Vali. Rasim, Urno, të kam shok, të kam vlla, më këra hise. Qa me bo, s'kam ku të shej? Qa e bo? Paç, paç! amo, unë të du shumë, Se saj më kërkon! betona që se shoj kërkon. Dikur më kërkon! Ja, Le të nguz dikush tani, le ta provën. Vali, nuk, Shajsh! Mirë ta kam bo! Mirë Va, ta kam bo! vali, nuk jem të pi raki, mo, qyre vali që jem të pi? Jero ti, jero fero, o ro do shok që i pota nga të veti, edhe me lat, unë e hina në depresion, më la dhe gruja, edhe ja nisa në pi raki. Uj, uj, vali, uj, nuk ka raki, mo. Ja, ja, nuk pi raki, mo. Tash pi uj. Bravissimo! Bravo! Bravo! Mirë, kush e të e pi?